Hadithi 34. Allahu ja fal gjynahet e shkuara agjëruesit. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: Kush agjëron muajin e Ramazanit dhe e ruan derën e tij, e ruan gjuhën e tij, nuk I lëndon njerëzit dhe nuk I bën keq atyre. Allahu ja fal atij gjynahet e shkuara e të arshme, e mbron nga zjarri dhe e fut në xhenet.